Kolegjës gjedhor, si një nga institucionet që koalicioni Vëzhguesve Vendor do ta ketë në monitorim dhe në një kujdes të veçantë se çfarë do të ndodhë dhe cila do të jetë vendimarrja e këtij kolegji përgjatë kësaj periudhe, rezulton se aplikon arsyetimi jo të saktë dhe standard të dyfisht në trajtim.